Mirëmbrëma, të gjithë, por lavdi Perëndis që jemi së bashku, edhe njëherë, vërtet themi lavdi Perëndis, sepse isha shumë e zënë me punë, edhe nuk isha mundësi për të hyrë. Por lavdia i takon Perëndis. Një minutë, sepse unë do të lëviz. Do të lëviz, pri plakës. Erda, e? Por je në punë kështu është. Aleluja. Lavdi Zotit, lavdi Perëndis për jetën tuaj. Faleminderit Zotit për këtë kohë. Vërtet, ne le të lutemi, le të kalojmë vërtet një kohë me Perëndin, vërtet se le të ndjejmë praninë e Perëndis. Dhe tema sot që kam zgjedhur është pranimin e Perëndis. Si ne të përjetojmë praninë e Perëndis. O atë qiellor, ne duam të falenderojmë për këtë, për praninë tënde, Zot. Falenderojmë, o atë, që ti na ke bërë, Zot, që ti jemi të pranishëm ndaj teje, Zot. Faleminderit. Faleminderit, Zot, që ne përjetojmë praninë tënde, Perëndi. Faleminderit, Zot, për këtë ditë, Zot, Zot, të lodhshme, por jo të pa mundur, Zot, e kemi i bërë gjdo gjë të mundur me ty, Perëndi. Faleminderit, Zot, që ti je me ne, ti do të na drejtosh, ti do të na udhëqësh. Faleminderit, Zot, që ti je drejtuesi dhe udhëqësi ynë, Perëndi, gjatë gjithë ditës dhe gjatë natës, Perëndi, ndërsa ne zgjohemi dhe ngrihemi, Zot, zgjohemi dhe bijem të flejmë, Zot, ti je me ne, Perëndi, e shejtë. Faleminderit, Zot, për praninë tënde. Faleminderit, Zot, për prezencën tënde. Faleminderit, Zot, për çdo motër dhe vëlla, Zot, që është këtu, Zot, në këtë moment, Perëndi, dhe ato që do të vinë, Zot, dhe ato që do të dëgjojnë, Perëndi, për herë të parë, Zot, kërkojmë, Zot, Jezus, praninë tënde vërtet, ta përjetojnë, Zot, praninë tënde, Perëndi, në jetën e tyre. Bëj që fjala, Zot, që ne do të flasim, të ngjisi në jetën e tyre frymën e shenjtë, le të jetë shtif frymën e shenjtë duke drejtuar këtë shërbes, le të jetë shtif frymën e shenjtë duke na ndihmuar, Zot, që të përjetojmë vërtet praninë tënde, Perëndi. Haleluja. Zot, faleminderit për Jezus Krishtin, që në përmjet ti ne mund të marrim faljen e mëkateve, pastrohemi me gjakun tënd Jezus Krisht. Falenderojmë për frymën tënde të shenjtë, faleminderit, Zot, për pagëzimet me frymën e shenjtë, Zot, për motrat, Zot, në Tiranë. Faleminderit, Zot, për këtë punë që ti je duke bërë në këtë faqe. Faleminderit, Zot, për faqen on, për kishën online. Faleminderit, Zot, për motrat dhe vëllezërit që janë në mbar botën, Zot, të shpërndar, nuk kanë mundësi, Zot, edhe nuk dinë gjuhën Perëndi dhe janë duke ndjekur këtë kishë, Zot, online. Faleminderit, Zot, që je duke na përdorur për lavdin tënd, Zot, për jetën e tyre. O Zot i dashur, ne duam të lavdërojmë vetëm ty, Zot, të adhurojmë ty, Zot Jezus, dhe vetëm ty. Në emrin e Krishtit ne lutemi, Zot, dhe të falenderojmë, Perëndi, për praninë tënde dhe të lutemi që prania jote të na shoqërojë, Zot Jezus, në këtë mbrëmje. I ti drejtuesi, i ti udhëheqësi, i ti ai që do të prekësh jetën e dëgjuesve. Në emrin e Krishtit ne lutemi, Zot, që prezenca jote, Zot, të veprojë në një mënyrë të fuqishme, Zot. Amen. Haleluja. Faleminderit Zotit për jetën tuaj. Mirë mbrëma t'ju them të kush ka hyrë. Lavdi Perëndis. Do të lexojmë psalmin, jo psalmin, por do të lexojmë e parë mbretërve 8. E parë mbretërve 8. Shikojmë çfarë Perëndia don që të flasi me jetën tonë. Shikojmë në çfarë mënyre Perëndia, fryma e Perëndis, do të na preki sonte në një mënyrë të
veçantë. Do të ndjejmë praninë e Perëndisë. Si e kanë përjetuar praninë e Perëndisë profetët që kanë qenë përpara nesh. Haleluja. Lavdi ty Perëndi i shenjtë. Haleluja. Haleluja. Lavdi ty Jezus. Haleluja. Haleluja. E parë e mbretërve 8. E parë e mbretërve 8 thotë kështu. 8 1 deri në 66. Janë 66 rreshta për të lexuar. Ne nuk do të portojmë për të lexuar sepse është fjala e Perëndisë. Na pëlqen koha, kemi kohë apo s'kemi kohë, ne do t'ja lëmë kohën Perëndit. Vërtet, koha është e jona. Kështu që, në qoftë se ne nuk t'ja dalim dot për ta shpjeguar, do t'ja dalim nesër mbrëmje. Kështu që Zoti është me ne. Lavdi Zotit. Faleminderit Zotit për dy persona që kam në linjë. Dhe ju bekoj në emër të Jezus Krishtit. Bekoj familjet tuaja, bekoj pjesën tjetër të familjes tuaj, pra bekojmë vërtet punën tuaj, bekojmë të ardhmen tuaj, dhe Zoti ju vërtet ju prek të sonte në këtë mbrëmje. Meta Xhelali hyri në linjë, mirë mbrëma motër, dhe Zoti të bekoftë edhe ty, mirë mbrëma, edhe mirë se erdhe, Zoti të bekoftë Meta, Zoti të bekoftë ty, familjen tënde, edhe gjithë çfarë ke. Në emër të Jezus Krishtit, familja jote është e bekuar, e thirrur, e shëjtëruar, lavdi Zotit. Fletë e pare mbretëve kapitulli 8, fletë është një histori që ne do të lexojmë. Atëherë Solomoni mblodhi në praninë të tij në Jeruzalem pleqtë të Izraelit dhe tërë krerët e fisëve, prishtit e familjeve të Izraelit për të quar arkën e beslidhjes të Zotit në qytetin e Davidit, do me thanë në Sion. Tër burrat e Izraelit umblodhën rreth e qark mbretit Solomon për festën në muajin e Ethaninit, që është muaj i 7. Kështu tër pleqt e Izraelit erdhën dhe priftërit morën arkën dhe quan lart arkën e Zotit, qadrën e mbledhjeve dhe tër orindit e shenjta që ishin në qadrë. Priftërit dhe levitët imbartën këto gjëra. Mbreti Solomon dhe tërë asambleja e Izraelit, e mbledhur rreth tij, u mblodhën bashkë me të përpara arkës dhe flijuan një numër aq të madh delesh dhe qesh, që nuk mund të numëroshin as të llogariteshin. Pastaj priftërinjtë çuan arkën e beslidhjes të Zotit në vendin e saj, në shëjtorin e tempullit, në vendin shumë të shenjtë, nën krahët e kerubinëve. Në fakt kerubinët i shtrinin krahët e tyre mbi vendin e arkës dhe mbulonin nga lart arkën dhe shufrat e saj. Shufrat ishin aq të gjata saqë skajet e tyre dukeshin nga vendi i shenjtë përpara shëjtorës, por nuk dukeshin nga jashtë. Ato kanë mbetur atje deri në ditën e sotme. Në ark nuk kishte asgjë tjetër veç dy pllakave prej guri, që Mojsiu kishte depozituar në malin Horeb. Kur Zoti bëri një beslidhje me bitë e Izraelit pas daljes, një mbrëmje është sëmur djali Ardhisa thot, të vjela dhe gjak nga undët, o Zoti dashur, Perëndi e shenjtë, ne lutemi Zot për Dalianin, Perëndi, o Zot, po ndalojmë këtu Zot, fjalën e Perëndis, Perëndi, dhe ne besojmë Zot Jezus ty, të besojmë ty Zot Dalianin, Perëndi e shenjtë, duke ta quar o Zot për para fronit të në Zot, e lutemi Zot për të që ti ta qlirosh o Zot nga kjo vjelje, në emër të Jezus Krishtit Zot, pohojmë Zot i Jezus, pohojmë shërimin të në, pohojmë vajin e shërimit Zot në jetën e ti i Perëndishe. Zot i dashur, ne kërkojmë prekjen të ndi. Kërkojmë fuqin të ndi, Perëndishe. Kërkojmë prekjen të ndi, Jezus, kërkojmë që dora jote të shtrihet mbi Dalianin tani, Zot Jezus. Fryma jote shenjtë, Zot. Devisti në këtë fëmijë, Zot. Bekoje, Zot, shëtëroje, Zot Jezus, çliroje, Zot. Stabilizo, Zot, gjakun nga hundët, Zot, në emër të Jezus Krishtit. Ne lutemi, Zot Jezus, që të stabilizosh trupin e tij në emrin tënd, Jezus Krisht. Haleluja, haleluja, shpallim. Shpallim fitoren, Zot, mbi këtë djalë, shpallim fitoren mbi këtë
mbi mamin e ti. Shpallim, Zot, besnikërin të ande, mbi jetën e saj, Perëndi e shenjtë, dhe lutem, Zot, që ti të japësh forcë, Perëndi, për të përballur, Zot, me vështirësi të ndryshme. Kërkoj, Perëndi, që dora jote të lëvizë, Zot, dora jote të djathtë, Zot, të shtrirë mbi jetën e tyre, Perëndi. Në emrin e Jezus Krishtit, ne lutemi dhe themi amen. Haleluja. Jam o erdi, thotë, vraja, zemra ime. Zemra ime, bro, o jardi. Zotit bekov të ardhista, zotit sharof të djalin tëndë. Dhe vërtet, lutemi për të, vazhdojmë duke u lutur akoma, vazhdojmë duke u lutur për ardhistan, për djalin e saj. Vargu 11, vargu 10, thotë. Por ndodhi që ndërsa priftërit, po dilin nga vendi shenjtë, reja e mbushi shtëpinë e Zotit. Dhe priftërit nuk mundën të qëndrojnë për shërbyer, për shkak të rejës, sepse lavdia Zotit mbushte shtëpinë e tij. Atëherë Solomoni tha, Zoti ka thënë, se do të banoj në një re të dëndur. Unë kam dërtuar për ty një shtëpi madhështore, një vend ku ti të banosh për gjithnjë. Pastaj mbreti u kthyen dhe bekoi tërë asamblejën e Izraelit. Dërsa tërë asambleja e Izraelit rrinte në kamp dhe tha, i bekuar qoftë Zoti Perëndia e Izraelit, që e ka premtuar me gojën e tij atit tim David, që e ka mbajtur premtimin e dhënë me anë fuqisë së tij, duke thënë, nga dita që nxorra popullin tim të Izraelit nga Egjipti, unë nuk kam zgjedhur asnjë qytet midis tërë fisëve të Izraelit për të ndërtuar një shtëpi ku emri im të qëndronte, por kam zgjedhur Davidin që të mbretërojë mbi popullin tim të Izraelit. Por Davidi ati im e kishte në zemër të ndërtonte një shtëpi në emër të Zotit, Perëndisë së Izraelit. Por Zoti i tha Davidit atit tim, ti ke pasur në zemër të ndërtosh një shtëpi në emrin tim dhe bëre mirë që të kesh një gjë të tillë në zemër, por nuk do të jesh ti që do ta ndërtosh tempullin. Do të jetë përkundrazi biri yt që do të dalë nga barku yt për Jezusin. Do të jetë përkundrazi biri yt që do të dalë nga barku yt, do të jetë ai që do të ndërtojë tempullin në zemrën në emrin tim. Kështu Zoti e mbajti fjalën që kishte thënë, dhe u zura vendin e Davidit, atit tim. U ula mbi fronin e Izraelit ashtu si kishte thënë Zoti, dhe ndërtova tempullin në emër të Zotit Perëndisë së Izraelit. Atje kanë përgatitur një vend për arkën, në të cilën ndodhet beslidhja e Zotit, që ai lidhi me etrin tan kur i nxorri nga vendi i Egjiptit. Pastaj Solomoni u vendos para altarit të Zotit përballë tërë asamblesë së Izraelit. Shtriu duart në drejtim të qiellit dhe tha, o Zot, Perëndia e Izraelit, nuk ka asnjë perëndi të ngjashëm si ti me ty. As atje lart në qiell, as këtu poshtë në tokë, ti e ruan bestidhjen dhe tregosh shpirt madh me shërbëtorët të tu që ecin para teje me gjithë zemrën. Dëgjoni me vëmendje, sa shumë pjesë e bukur. Dëgjoni me vëmendje. Unë jam duke u kënaqur për veten time. Vërtet, të ndihesh praninë e Perëndisë, vëllezër dhe motra, kanë ndier praninë e Perëndisë të tjerët që kanë qenë para nesh. Ne jemi ata që përcjellim shembullin, ne jemi ata brezi i fundit që Perëndia po na fret siç ka thritur Davidin më përpara, na tani jemi ne. Jemi ata që ndjejmë praninë e Perëndisë. Ndaj tani pra o Zot Perëndi i Izraelit, mbaje premtimin që i kishe bërë Davidit, atit tim. Thuaj, zëvendësoj emrin e Davidit me emrin tënd. Edhe dëgjoje mirë. Dhe hape Biblën dhe lexoje. Tani pra o Zot, po e përsëris pra, Perëndi i Izraelit, mbaje premtimin që i kishe bërë Davidit, atit tim. Duke thënë, ty nuk do të mungoj asë njëri nga ta që uden para të jenë mbi fronin e Izraelit. Në qofë se bide të kenë kujdes sjellin e tyre dhe të ecin para meje, si ke ecor ti. Pra ndaj të lutem tani o Perëndi i Izraelit, të plotësosh fjalën që i ke thënë shërbëtorit të në David, atit tim. Po, a është e vërtet që Perëndia banon mbi tokë, ja qjetë dhe qjetë i qjeve nuk mund të nëzënë, dhe aqë më pak këtë tempull që kam ndërtuar. Me gjitha të Zot, Perëndia im, dëgjo me vëmendje lutjen e shërbëtorit tënd dhe kërkesën e ti, duke dëgjuar thirrjen dhe lutjen që shërbëtori ju të larton sot para teje. Nëse ke një lutje për para, nëse ke një lutje, vla dhe motër, bëja lutjen Perëndis. Ndiqe mirë fjalën e Perëndis,
Dhe Perëndia, fjala e Perëndis do të preki zemrën tënde. Unë jam e bindur që Perëndia do të preki sonte zemrën tënde me anë të fjalës. Sepse nuk jam unë ajo që kam fuqi, por është fjala e Perëndis që ka fuqi për të deportuar brenda zemrës tënde. Dëgjoj me vëmendje lutjen e shërbëtorit tënd dhe kërkesën e tij, duke dëgjuar thirrjen dhe lutjen që shërbëtori yt larton sot para teje. Sytë të u drejtofshin natë e ditë në këtë tempull, drejt vendit për cilin ke thënë. Kush është tempulli yt? Kush është tempulli Perëndis? Ku është tempulli Perëndis? Është brenda teje, vëlla e motër. Drejtoje Zotin drejt tempullit tënd. Sytë të u thuaj, u drejtofshin natë e ditë në këtë tempull, në tempullin që është trupi yt. Haleluja. Haleluja, drejt vendit për cilin ke thënë, aty do të jetë emri im, aty në zemrën tënde do të jetë emri i Jezus Krishtit. Aty do të jetë emri im për të dëgjuar lutjen që shërbëtori yt do të bëj duke tu drejtuar nga ky vend, nga vendi ku ti je. Dëgjoje lutjen e shërbëtorit tënd dhe të popullit tënd të Izraelit, kur do të luten duke tu drejtuar nga ky vend. Dëgjo nga vendi ku ti banon në qiell, dëgjo dhe fal. Dëgjo dhe fal. Në qoftë si dikush më katon kundër të afërmit të tij dhe duke qenë i detyruar të betohet, vjen të betohet para altarit tënd në këtë tempull, ti dëgjoje nga qielli. Ndërhy dhe gjyko shërbëtorët e tu. Dëno fajtorin duke bërë që të bjerë mbi kokën e tij sjellja e tij dhe shpallë të drejtë të pafajshmin duke i dhënë atij që i takon sipas të drejtës së tij. Kur populli yt i Izraelit do të mundet para armikut, sepse ka mëkatuar kundër teje në rast se kthehet te ti dhe lavdron emrin tënd, në rast se të lutet dhe të lutet në këtë tempull, ti dëgjoje nga qielli dhe fale mëkatin e popullit tënd të Izraelit dhe ktheje në vendin që u ka dhënë etërve të tyre. Kur qielli do të mbyllet dhe nuk do të ketë më shi sepse kanë mëkatuar kundër teje, nëse luten duke të drejtuar nga ky vend, nëse lavdrojnë emrin tënd dhe heqin dorë nga mëkati i tyre sepse i ke dëshpëruar shumë, ti dëgjoj nga qielli, fale mëkatin e shërbëtorëve të tu dhe të popullit tënd të Izraelit duke u treguar rrugën e mirë nëpër cilën duhet të ecin dhe dërgo shiun mbi tokën që i ke dhënë si trashëgimi popullit tënd. Kur vendi të preket nga zia e bukës ose murtaja, nga ndryshku apo nga bloza, nga një dyndik e kalecash dhe krimbash, kur armiku të rrethoj popullin tënd në vendin e qyteteve të tua, kur të përcas një fatkesi apo një epidemi, çfarë do, çdo lutje, çdo kërkesë që të dhe do të drejtohet nga çfarë do personi apo nga tërë populli yt i Izraelit, kur secili të ke pranuar plagën e zemrës së tij dhe të ketë shtrirë duart në drejtim të këtij tempulli, ti dëgjoje nga qielli dhe vend banimi yt dhe fal. Ndërhy dhe jepu se cilit si pas sjellës të ti, ti që nje zemrën e se cilit. Në të vërtet, vetëm ti ua nje zemrën gjithë dive të njerëzve. Me qëllim që ata të kenë frikë për teje tërkohën që do të jetojnë në vendin që u ke dhënë etërve tanë. Edhe i huaj që nuk përket popullit tënd të Izraelit, kur të vi nga një vend i largët, për shkak të emrit tënd, sepse do të dëgjohet të flitet për emrin tënd të madh, për dorën tënde të fuqishme dhe për krahun tënd të shtrirë, kur të vi të lutet duke tu drejtuar nga ky tempull, ti dëgjo nga qielli. Sot është tempulli i zemrës jote, vëllezër dhe motra. Ti nëse i lutesh Zotit me gjithë zemrën tënde, me zemrën tënde, Perëndia një zemrën tënde dhe ai do të të përgjigjet, o vëlla dhe motër. Do të përgjigjet, ti vetëm ki besim. Vetëm ki besim. Haleluja. Ti dëgjo nga qielli. Kur të vijë të lutet duke të drejtuar nga ky tempull, ti dëgjo nga qielli, nga vendbanimi yt dhe jepi të huajt tër ata që ato që kërkon, me qëllim që tër popujt të vejot të njohin emrin tënd dhe kështu të kenë frikë prej teje. Ashtu siç bën populli yt i Izraelit dhe të dinë që emri yt përmendet në këtë tempull që kam ndërtuar. Kur populli yt të dalë në luftë kundër armikut të tij duke ndjekur rrugën që i tregove në rast se i luten Zotit dhe duke ju drejtuar qytetit të zgjedhur prej teje, dhe tempulli që ndërtova në emrin tënd dëgjo nga qielli lutjen dhe kërkesën e tyre dhe përkrahe çështjen e tyre. Kur të mëkatojnë kundër teje sepse nuk ka njerëz që nuk mëkaton, dhe ti zëmruar me ta do t'i braktisësh dorë të armikut dhe ai do t'i shpërngul në vendin e tij afër apo larg. Në rast se në vendin ku janë shpërngulur vinë në vete,
Në rast se kthehen te ti dhe lutën nga vendi ku kanë prur si robër dhe thonë, kemi mëkatuar, kemi vepruar në mënyrë të padrejtë, kemi bërë të keqen, në rast se kthehen nga ana jote me gjithë zemër dhe me gjithë shpirt në vendin e armikut, në vendin e armiqve që i kanë shpërngulur dhe të lutën duke u kthyer nga vendi që ti u ke dhënë etrave të tyre, nga qyteti që ti ke zgjedhur dhe nga tempulli që un kam ndërtuar në emrin tënd, ti dëgjon nga qielli. Pra kjo, kështu duhet lutemi vëllezër dhe motra, duhet kemi tamam të marrim shembullin e Davidit, shembullin vërtet këtë shembull duhet marrim dhe neve. Këtë frymë duhet kemi dhe neve vëllezër dhe motra. Ti dëgjon nga qielli, nga vendbanimi yt, lutjen dhe kërkesën e tyre dhe përkrahet çështjen e tyre. Dhe fale popullin tënd që ka mëkatuar kundër teje për gjitha shkeljet që ka bërë kundër teje dhe bëj që të gjejnë mëshirë pranë tyre, pranë atyre që i kanë shpërngulur me qëllim që këta të fundit të tregon të mëshirshëm me ta. Sepse ata janë populli yt dhe trashëgimia jote ata që nxorrën nga Egjipti, nga një furrë hekuri. Mbaj syt hapur ndaj lutjes së shërbëtorit tënd dhe lutjes së popullit tënd të Izraelit në mënyrë që të plotësosh tërësisht gjithë ato që të kërkojnë. Sepse ti ke veçuar nga gjithë popujt e tokës që të jenë trashëgimia jote. Sipas atyre që ke shpallur me anë të shërbëtorit tënd Mojsi, ku nxorrën nga Egjipti etrit tan, o Zot, o Zot. Kur Solomoni mbaroi së drejtuari Zotit tërë këtë lutje dhe kërkesë, a i ungrit para altarit të Zotit ku ishte gjunjëzuar me duart e shtrira në drejtim të qiellit. Pastaj ungrit dhe bekoi tër asamblenë e Izraelit me zë të lartë duke thënë, i bekuar qoftë Zoti që i dha paqe popullit të Izraelit. Sipas gjithë atyre premtimeve që kishte bërë, as edhe një fjalë vetme nuk mbeti pa u zbatuar nga të gjithë premtimet e bëra prej tij me anë të shërbëtorit të tij Mojsi. Zoti Perëndia ju qoftë me ne, ashtu siç ka qenë me etrit tanë. Mos na lënë të dhe mos na braktisë të. Por ti kthej zemrat tona nga ai me qëllim që ne të ecim në të gjitha rrugët e tij dhe të bindemi urdhrimet e tij, statutet e tij dhe dekretet e tij që u ka parashtruar etrëve tanë. Këto fjalë që i kam drejtuar si lutje Zotit, mbetëshin pranë Zotit. O, vlezër e motra, sa bukur është kur je në praninë e Perëndis. E keni provuar, kur ti nuk don të ngrihesh nga praninja e Perëndis. Futesh në prezencën e Zotit dhe ti nuk don të dalësh që andej. Je në kishë, për shambull, dhe të djelave thua, si kur tishim derin në darkë, së bashku, duke adoruar Perëndin, sepse je në prezencën e Zotit. Haleluja. Vargu 60. Deri në vargun 66. Këto fjalë që i kanë drejtuar si lutje Zotit mbetëshin në pranin, mbetëshin pranë Zotit. Perëndis tonë, ditë e natë, me qëllim që ai të përkra çështjen e shërbëtorëve të tij dhe çështjen e popullit të tij sipas nevojës së përditshme. Me qëllim që tërë popujt e veu të pranojnë që Zoti është Perëndia dhe nuk ka asnjë tjetër veç tij. Le të jetë pra zemra juaj e dhënë plotësisht Zotit Perëndis tonë për të ndjekur statutet e tij dhe për të respektuar urdhrimet e tij. Siç po bëni sot. Pastaj mbreti dhe tër Izraeli bashkë me të ofruan flijime përpara Zotit. Solomoni filioi si flijim falënderimi që ai ofroi Zotit 22.000 lopë dhe 120.000 dele, kështu ishte ligji, sot nuk ekziston ky ligj sepse ka pakuar Jezus Krishti për ne të gjitha gjatë lavdi Perëndis. Kështu mbreti dhe tërë ditë e Izraelit ja kushtuan shtëpinë, Zotit. Por atë ditë, mbreti shëjtëroj pjesën qëndrore të oborit, që ndodhët për para shtëpisë Zotit në fakt atje, a i ofroj alakues të e blakimet ushqibore, dhe dhjamin e flijimeve të falënderimit sepse altari për bronci që ndodhet përpara Zotit ishte tepër i vogël për të nxënë alakues të dhjamit dhe ushqimet dhe dhjamin e flijimeve të falënderimit. Në atë kohë Solomoni kremtoi një festë përpara Zotit, Perëndisë tonë dhe tërë Izraeli që e bashkë me të. Me të u bashkuan një kuvend i madh njerëzish të ardhur nga rrethet e Hamathit deri në perruat e në perruan e Egjiptit. Për 7 ditë dhe për 7 ditë të tjera gjithsej për 14 ditë, ditën e 8, a i u shpërndau e shpërndau popullin dhe ata që ishin mbedhur e bekuan mbretin
dhe u kthye në çadrat e tyre të gëzuar dhe me zemër të kënaqur për tërë të mirat që Zoti u kishte bërë shërbëtorit të tij David dhe Izraelit, popullit të tij. Shumë e bukur fjala e Perëndis. Shumë e bukur fjala e Perëndis. Haleluja. Te Psalmi 16 ne shikojmë se isha duke u kënaqur vërtet, isha duke menduar, duke parë larg, domethënë imagjinoni se sa gëzim kishin ata në praninë e Perëndis, o vëllezër dhe motra. Imagjinoni se sa të bekuar, sa i bekuar ishte Solomoni që ishte në praninë e Perëndis, duke folur e duke u kënaqur, duke treguar gjërat Perëndis. Psalmi 16 e thot këtë fjalë. Psalmi 16 vargu 11 thot: ti do të më tregosh shtegun e jetës. Pra, Perëndia Solomoni ndërtovi shtëpinë, ndërtovi tempullin e Zotit. Sot ku është tempulli i Zotit? Është në zemrën tënde, vëlla dhe motër. Ti do të më tregosh shtegun e jetës. Ka shumë gëzim në praninë tënde. Në të djathtën tënde ka kënaqësi në përjetësi. Psalmi 16 vargu 11. Shumë e bukur. Lavdia e Perëndis. Për kushtimi tempullit, që një nga ngjarjet më të mëdha në historinë e vjatës së vjetër. Pra, për kushtimi tempullit ishte një nga ngjarjet më të mëdha në historinë e vjatës së vjetër. Perëndia mbushi tempullin me një re dhe lavdia që ai manifestoi që kaq e parë rezistueshme sa që priftërit nuk mundën të vazhdojnë shërbesën e tyre. Populli festoi për 2 javë dhe u gëzua për shkak të asaj pranie të lavdishme. Sot Zoti dëshiron të mbush në praninë e tij tempullin e tij, domethënë kishën e tij. Efesianëve 2:21 shikojmë se çfarë thot fjala e Perëndis. Efesianëve 2:21 shiko çfarë thot. Mbi të cilën gjithë ndërtesa e lidhur mirë rritet për të qenë një tempull i shenjtë në Zotin. Haleluja. Dhe besimtarin. E pare Korintasve 3:17. E pare Korintasve 3:17. Thot. 3:17 thot. Në qovë se dikush e prish tempullin e Perëndis, Perëndia do t'a prish atë. Imagjinoni vëllezër dhe motra, sa e frikshme që është. Perëndia, vargu 16 thot kështu, a nuk e dini ju se jeni tempulli i Perëndis dhe se pryma e Perëndis banon në ju? Në qofë se dikush e prish tempullin e Perëndis, Perëndia do t'a prish atë, sepse tempulli i Perëndis i cili jeni ju, është i shenjtë. Haleluja. Pra duhet kemi shumë kujdes. Dhe pare Korintasve kapitulli 6 na thot diçka tjetër. 6:19 thot: a nuk e dini se trupi juaj është tempulli i frymës së shenjtë që është në ju, të cilin e keni nga Perëndia dhe se nuk i përkisni vetvetes më? Nuk i përkasim më vetvetes. Pra, a nuk e dini ju që se trupi juaj është tempulli i frymës së shenjtë që është në ju, së shenjtë që është në ju, të cilin e keni nga Perëndia dhe që ju nuk i përkisni më vetvetes? Zoti pas mëshirë, dhe ju sigurt të gjallë ndërtoheni për të qenë një shtëpi frymërore, një priftëri e shenjtë për të ofruar frymë frymërore që i pëlqejnë Perëndis me anë të Jezus Krishtit. Pra, shikojmë tek e pare Pietrit, çfarë thotë e pare Pietrit, kapitulli 2, vargu 5, thotë, ja ku thotë këtu, edhe ju sigur të gjallë ndërtojni për të qenë një shtëpi frimërore, një prefteri e shenjtë, për të ofruar frime frimërore që i pëlqejnë Perëndis me anë të Jezus Krishtit, sepse
më falni, nuk po lexoj më vonë mund të lexoj më. Zoti në fakt nuk banon në tempujt të ndërtuar nga duart e njerëzit. Zoti nuk banon në tempujt e ndërtuar nga dora e njerëzit, por banon në tempullin që është ndërtuar, që ka ndërtuar brenda teje. Ha? Lavdi Perëndisën. Lavdi Perëndisën. Ai në fakt, Zoti në fakt nuk banon në tempujt e ndërtuar nga duart e njerëzve. Veprat 17, vargu 4. Veprat 17, vargu 4. E thot këtë. 17, vargu 4. Thot, disa nga ta, vargu 17, më falni, veprat 17, vargu 24. Thot, Perëndia që bëri botën dhe gjitha gjërat që janë atë, duke qenë Zoti i qiellit dhe i tokës, nuk banon në tempuj të bërë nga duart e njeriu. Marr shkas për të ndarë një dëshmi time. Kisha jon, në fillim fare, ishte gati 80 veta, 100 veta vinin në fillim fare. Edhe tani, lavdi Perëndis, vin 100 veta edhe bën, janë bërë 500. Tani në kohë festash, në ungjëllizimi, ne jemi në gjithë zonat, po të bashkohemi, ne kemi gati 500 veta. Por, nuk është tek vetat. Kisha në fillim fare në 91-shin, ne blevëm një tokë, blevëm një kish. Mure, blevëm një kish, blevëm një ndërtes. Dhe kishin vën firmat 3-4 persona. Atje në atë kohë, kishin vën firmën. Një ditë, unë në fakt pastori jonë është bekim shumë i madh, nëse ndoshta ju e keni parë dhe që kam thënë që kam nxjerr atë videon që është një puntor vërtet, Perëndia e ka bekuar, është lavdia Perëndis. Unë them lavdi Perëndis, se po tjetë për neve, ne jemi vërtet, lavdi Perëndis është një person i përullur dhe kërkon Perëndin dhe vërtet është i bekuar. Pastori im është më i mirë i pastori i gjithë pastorve. Dua ta shpreh këtë gjë, sepse është vërtet bekim vërtet. Dhe ka mbajtur vërtet, ka qenë njëri prej bashkëpunëtorve në kish. Por ky ka vënë dhe ky firmën e tij kur kanë marrë atë tokën. Por kur ka ikur misionari që erdhi 10 vjet, që ndrovi 13 vjet, 3 vjet që ndrovi njëri dhe 10 vjet një tjetër misionar që erdhën nga Brazili, kur u larguan ata, ato akoma disa pjestar të atyre që kishen dhënë firmën, njo se ishin pakëzuar me frimën e shenjit, akoma, dhe ne përpristim fakse se ishin qiftet të mrekulloshëm, vërtet dhe i duam dhe i bekojmë në emër të Jezus Krishtit, nuk dua të i kujtoj atë gjëra, unë isha besimtare e re, sepse kam qenë një 3 vjet, 4 vjet besimtare, a 5 vjet besimtare nuk e di, por akush është pastori im. A i nuk del kur në Facebook e kësho, nuk është kësho. Është gëzim spahia, është bekim shumë. Dhe duat vërtet, kisha nxjerrë atë videon që ato bëjnë në fund të vitit, ne bëjmë, kishin bërë një takim me burrat. Por unë, ne jemi lutur, ne motrat e kishës, jemi lutur për vitet të tëra, në fakt, dhe kemi bërë natë lutjesh, gjithmonë që luteshim, Zot, ndërto kishën tënde dhe rritë kishën tënde, dhe sill burra në këtë kishë, që të jenë burra të grenë duart lartë në drejtimin tënë dhe ti të dëgjosh lutjet e tyre, se thot fjale Zotit që kur një burë ngre duart e ti në drejtim të qelit, unë do të dëgjoj një burë i Perëndisha. Edhe kam thënë, Zoti, ti i thosha gjithmonë Zotit, Zoti mbushe kishën tënde me burrat Perëndishëm, që kur të ngrenë duart lartë, por isha duke u lutur, jemi lutur me gjithë zemrën tonë. Por vitin ka një vit, a 2021-shin, kanë bërë një takim me burrat në shkollën biblike në Tiranë, por unë kam qenë mrekulluar për atë shërbes kaq të mrekullueshme që është bërë. Në ndërta ishe dhe djali im atje, dhe djali im sa po ishte këthyrë në rrugën e Perëndis, edhe ishte i gëzuar, i pakëzuar me frymën e shenjt, edhe a i shkond ulshe për ulshe atje, një ndër ato ishte video me djalin tim, edhe unë nëzora e përsërita e kam zirë një herë në fakt, por e kondivizova e shpërndava prapë kësa jave.
javës që ka kaluar. Kur një vlla më vjen keq, unë e dua fort, në fakt si jam rritur me të, edhe unë e kam pritur, ka ngrënë bukë shtëpia ime, rrinte me orë të tëra, sa më thoshte burrim, pse çaj jeni ju kshu, pse unë i prisnja, i respektoja njerëzit, kaq shumë, edhe unë shpreha një fjalë, thashon, falim lavdi Perëndis për pastorin tim, që nuk lodhët kur për të qëndruar pranë familjes time. Faktikisht më ka duruar mua shumë, ka duruar familjen burrin tim shumë, ka duruar vërtet gjithë pjestarët e ka duruar shumë ai pastor, vërtet unë e di se unë e njoh nga afër, se ja dha jetën Zotit, ka filluar shërbesën e ti me 30.000 lekë të vjetra, ka filluar duke larë makinën e pastorit brazilian, ishte kamarier në port, a i merte 300.000 lekë në muaj, në atë kohë, edhe a i ka pranuar që të laj makinën e pastorit për 30.000 lekë, edhe ka qëndruar duke shërbyer Zotit. Edhe Zotit e ka bekuar me shkollën biblike, ka shkuar me gjithë shgruan, ka lënë një fëmijë një vjeç në shtëpi, edhe kam kujtohet sot e të mërshme në fakt të lesh një fëmijë një vjeç në me nanën, me gjyshen, dhe të shkosh të lesh fëmijën dhe shkosh në shkollë biblike. Dhe kanë qenë një sakrificë goxha e madhe për dy prindrit që shkuan në shkollë biblike. Gjuhën nuk e dinin, edhe kanë sakrifikuar, sepse ato nuk hanin një kishë, nuk ishin mundësi të hanin një akullore në Itali, në kohën që ato kanë qëndruar 2 vjetë në shkollë, dhe unë i ditë gjitha gjërat, dhe ato kanë njërës, si gjithë ne njërzit e tjerë, jemi njërës të zakonshëm, nuk jemi njërës të jash zakonshëm, që të kërkojmë më shumë se sa duhet pastorit, ose të kërkojmë të gjukojmë pastorin, njëri është, edhe a i si gjithë njërzit e tjerë. Dhe a i më tha që, për ty, tha, është i mirë pastori, tha, kurse mua, tha, nuk më ka bërë një vizit, tha, a i është larguar nga kisha që, kur është ndarë kisha, edhe tha që, thashon, më vjen keq, thashon, që ti e larguar nga kisha dhe ju shkove nga të fryvjera, i thashon, nuk dëgjove zërën e Zotit, që të qëndroje në kish, të luteshe me neve, ne kemi qëndruar duke sakrifikuar natë dhe ditë në lutje, dhe kemi fituar vërtetë dhe kisha sot është mbi 500 veta, lavdi Perëndis, është lavdia Perëndis, Perëndia nga tre persona, që ngelëm neve, ne ishim delet e zeza në kish, quëshim delet e zeza, quëshim, si të them, quëshim, më vjen për qartë anis, se kemi kaluar shumë dhe neve, edhe pranda jemi rritur lavdi Perëndis, edhe na quanin, si thonë ataj fjales, kur është njëri, jo spion, servil, na quashin servilat e kishës. Kur kam dëgjuar fjalën që jemi servila neve që rrim afër pastorit, kam ndjer dhimbje papar. Pastori nuk ka shprehur një fjalë të keqe për ta. Një fjalë të keqe për ta. Ka duruar atë shumë dhe na ka thënë që lexoni Nehemia ndile. Më thoshtë e mua, lexoni Nehemia ndile, lexoni Nehemia, bashkëpunim, kemi një punë për të bërë, kemi një punë për të bërë, të themi, ata thorin që kisha u prishë, u mbyllë tani kisha, sepse ne dolem nga kisha, dolem nuk shkuam më mbrëmë në kishë, sepse kishin qelësat ata, dhe nuk donim që të kishim kontradita, dhe sepse donin autoritet, donin, si thonë, drejtim, dhe filluan duke akuzuar pastorin që ka vjedhur, a i lavdi Perëndis i kishte të gjithë ato faturat, i kishte të gjitha pal-pal, edhe ka bërë mbledhje me gjithë kishën, edhe i ka treguar faturat urdhro, ku ka hyrë, sa kanë hyrë dhe sa kanë dalë. Ndoshta, nuk është mirë që unë përflas, ndoshta, po nuk e di sepse më dha kjo gjë për të treguar, jo se do të regoj sekretet e kishës, se gjdo kish ka problemet e veta, por gjdo kish ka dhe bekimit e veta. Lavdi Perëndis, kur një person, kur një kish
kisha ne duhet të cilësoj këtë gjë, që kisha nuk janë muret. Kisha është zemra jote. Dhe më tha ky djali që kush kishta, ajo kishta që janë mbyllur, është mbyllur me çelsa, është mbyllur me çelsa. Thash unë, kisha nuk është mbyllur me çelsa. Muret janë mbyllur me çelsa, por jo kisha e vërtet. Kisha e vërtet është e gjallë. Janë, jemi ne, zemrat, që i bindemi Perëndis. Nuk janë godinat. Mos harroni se kisha nuk është godina. Kisha, prandaj David, Zoti, foli me Davidin, në qovë si ju kujtojtë e kronikat, se sem duke u shkildetuar tani, më prek shumë ajo fjalë po thotë që ai Davidi kërkovi Zotit që të dru akacje, ndërdrue këto, lëndet e drurit e këto gjërat për të ndërtuar templin me përmasat, por ama, Jezusi, Zoti, kishte qëllim që të ndërton të një shtëpi të qëndrueshme. Qëndrueshme sepse ishte druri më i fortë, ishte druri akacjes. Por problemi i tij nuk ishte se ky dru do të shkatroshe një ditë. Por donte Perëndi të ndërtonte, falni, donte të ndërtonte një shtëpi të qëndrueshme. Ku ishte shtëpia qëndrueshme? Shtëpia qëndrueshme e Perëndis është në zemrën tënde, vëlla dhe motër. Nëse neve nuk hapim zemrën Perëndis, ky është tempulli i Perëndis, zemra jote. Këtu dua të dal. Pra nuk janë muret. Nuk janë muret. Mund të mbyllet një kish me çelsa, po nuk mund të mbyllet kisha e Perëndis. Kisha e Perëndis do të rritet në emër të Jezus Krishtit. Nëse ti ke frymën e Perëndis, nëse del njëri hikën nga kisha, mos u shqetëso. Mos u shqetëso, sepse Zoti e ka lejuar që të dalit, dhe Zoti bekoft të daljet e kish, nga kisha dhe hyrjet. Prej thot që unë do të bekoj daljet dhe hyrjet e tua për jetë. Zoti bekoft të gjitha ta që dalin, Zoti bekoft të gjitha ta që hyrin. Pra ndaj kisha Perëndis që ndron e hapur, dera kishës që ndron e hapur. Që të hynë dhe të dalin lirisht njerëzit. Nuk jemi të detyruar të qëndrojmë në kish, nuk jemi të detyruar të hymë, edhe por ama nuk jemi të detyruar edhe të dalim. Pra, jemi të lirë në zemra tona. Lum ai që i bindet Perëndis, lum ai që qëndron në Perëndin, lum ai që i bindet frymës së Perëndis, lum ai që ka hapur zemrën drejt Perëndis dhe Perëndia ka pranuar, ka ndier praninë e tij. Neve që kemi ndjerë praninë e Perëndis, ne nuk u largua. Ne nuk besuam. Unë e kam dhënë të dhjetën në kishën time, nuk e kam dhënë të dhjetën, se nuk kam menduar kur se çfarë do ta bëj pastori. Po që më duhet mua se çfarë bën pastori? Unë nuk kam përgjegjësi pastorale. Unë kam përgjegjësi për të dhënë atë që duhet të jap. Nuk kam përgjegjësi se ku e çon pastori. Pastori një ditë do të japi përgjigje dhe llogari për veten e vet. O vlla dhe motër, kini kujdes, kini ruani zemrën tuaj me kujdes, thot fjala e Perëndis. Ruani zemrën tuaj. Do shkoj të ndez pak dritën sepse nuk shoh mirë. Tani, tu. Dy minuta. Hajde. Unë do të qëndroj pak, nuk e di se ora është 9, nëse do të mpresi dikush, le të vazhdoj më vonë, a i dikush i kush është, nuk e di se s'kam hyrë fare, nuk kam parë kush dhe jetë në darkë, por vërtet më bën për të, më pëlqen pjesa ku vërtet sa gëzim është kur ti ndjen praninë e Perëndis. Solomoni ndjevi praninë e Perëndis, foli për të gjithë, foli lirshëm, hapi zemrën me Perëndinë. Haleluja. Sot Zoti dëshiron të mbush me praninë e tij tempullin e tij, domethënë kishën e tij dhe besimtarin. Dhe ju sigurt të gjallë ndërtoni për të qenë një shtëpi frymërore, një priftëri e shenjtë për të ofruar flijime frymërore që i pëlqejnë Perëndis me anë të Jezus Krishtit. Zoti në fakt nuk banon në tempuj të ndërtuar nga duart e njeriu.
Zoti nuk banon në tempujt e ndërtuar nga duart e njeriu, por ndërtohet, banon në tempullin që ka ndërtuar vet ai. Aleluja. Në dora Perëndis. Aleluja. Ë? Jeni të qartë për këtë gjë? Aleluja. Lavdia Perëndis, fare mbretëve 8, 5 deri 11, ne shikojmë për 7 vjet Solomoni kishte drejtuar punimet për ndërtimin e tempullit. Duke përdorur materialet më të çmuara dhe duke impenjuar punëtorët më të aftë. Kishte ndërtuar një godin të mrekullueshme që do të ishte për popullin e Izraelit, qendra për shërbesën ndaj Zotit. Projekti kantieri ndërtimit dhe realizimi veprës janë për ne sot një shembull i madh dhe një figurë gjallë e asaj që Perëndia kërkon të bëjë të ndërtuarit e jetëve tona dhe të bashkësive tona të kishës së tij. Përgatitja për praninë e Perëndis. Përveç tempullit, Solomoni bëri të prodhoshin me metale të çmuara orendi të mrekullueshme, si altari, tryeza paraqitjes, shandanat, vazo të mëdha, shumë objekte të tjera, të gjitha prej ari të pastër. Bronzi i përdorur për të prodhuar kolonat nuk mund të peshohej. Plani Perëndis ishte ndjekur në çdo detaj dhe gjithçka ishte gati për kushtimin e tempullit. Për të tërhequr vëmendjen mbi kuptimin kombëtar të kësaj ngjarjeje, Solomoni mblodhi etrit e Izraelit dhe krerët e fisëve të familjeve, kur të gjithë përgatitjet qenë plotësuar. Tempulli ishte gati për të mirëpritur arkën e beslidhjes. Ndërmjet të gjithë rëndive të shenjta, arka ishte më e rëndësishmja, sepse përmbante pllakat prej guri, mbi cilat ishin shkruar urdhrimet që ishte një dëshmi e dukshme e beslidhjes. Pra e pa e 2 Kronikave 5:27 e thot këtë. Ndërsa vendosnin arkën në tempull, izraelitët ishin shumë të përpikt për të ndjekur udhëzimet hyjnore. Solomoni e njihte mirë pasojat tragjike kur Davidi kishte tentuar për herë të parë për të sjell arkën nga shtëpia e Abinadabit në tendën e ndërtuar në kodrën e Sionit. Këtë herë që në priftërit vetë që solën arkën duke e vendosër poshtë krave të kurubinve, nuk do të lëvizej më, as do të qohe jashtë për të ekspozuar publikut. Kure prifti do të shikon të vetëm një herë në vit, kur do të hynte në vendin e shumë të shenjtë për të derdhur gjakun e shlyerjes mbi pajtuesin prej ari që mbulonte arkën. Prania e manifestuar e Perëndis, kur priftërit e mbështetën arkën në vendin shumë të shenjtë, dhe përfunduan të sistemuar i rëndit e të rohoqen nga vendi shumë i shenjtë dhe Zoti ju përgjigj bindjes, lëvdimit dhe sakrificave të Solomonit dhe të poplit me një re që mbushi tempullin. Pavarësisht nga gjithë bukuria e ti, tempulli do të ishte i padobishëm pa bekimin e pranis Perëndis. Rabit e lashtë e quanin këtë re plot lavdi Shekina. Në fjalë hebraike që do më thanë që banon, ose vendoset për të qëndruar. Ajo re tregonte se Zoti kishte rikthyer lavdin e arkës së beslidhjes duke pranuar tempullin si vendin e banimit për atë. Lavdia Perëndis ishte kaq e dukshme, sa që prefterit mundën të zhvillonin më tej shërbesën e tyre. Vlezër dhe motra, njëherë në mes të kishës, unë vetë kam par një re, si një qiell i hapur si për kokës pastorit. Ishte duke predikuar pastori. Ishte interesant që e pash vetëm unë, edhe unë po i tregoja një djali, edhe atë djalin bire e kam këtu në regjemilje, edhe ishte vinte ke kisha jonë, edhe sa dola nga kisha i thashon, ore tani, unë kam parë, more, ju e patë sa mirë ishte ajo hajharku, si për pastori, thashon një gjë e si zjarë, ishte si zjarë, po si në gjurë, si tamam, si një harkë, ishte, por ishte tamam një, si ta them, si kur në vjen qeli, si për njëri ju, dhe më thënë, si kur duket këj qeli, si për me e për shumë duket vetëm pemat, por si kur mos ke pem, vetëm të dukshë vetëm qeli. Por ne ishi brënda në kishë, nuk isha jashtë, si puna ime tani, për shambull. Edhe unë kam parë me sytë e mija dhe unë i thash ati i djalit. Zoti e ka ditur, sepse e kam parë unë dhe unë e ka ditur që unë dhe t'i thosha atija. Edhe a i tha mua, edhe ti e ke parë, po edhe unë e kam parë, më tha mua. Po të fësim një tjetër mos e ka parë,
pyetëm disa të tjerë, jo, tha, nuk e kemi parë, vetëm ne të dy e pama të harkon kështu, si për kokës pastorit. Edhe i tham pastorit neve, i tham pastorit, o pastor, tham neve, si kam, kemi parë kështu, edhe unë edhe tani. Më tha mua, motër, është lavdia Perëndis. Ua, ja bëm neve, nuk e dinim se qa është. Ishte lavdia Perëndis, vëllezër dhe motra, kemi parë në sytana. Kemi parë, vërtet një rreth kështu, wow, si për kokës kështu, ishte si një hark, si një qadër, ishte. Wow, gjë e çuditshme, kam parë në sytë e mi. E mbaj mend si sot, kam qenë aq e gëzuar kur e pash, i thash pastorit, ua, i thashë në zotë më ke bërë të shok të gjëra. Lavdi Zotit, ndihesha e pak, si thajmë kanare, që më ka bërë Zotit, thashë që të shofë të gjëra, lavdi Zotit. E bukur, kur shikohet e të dukshme, lavdia Perëndis të kënjë person. Vëllezër dhe motra, lavdia Perëndis është e dukshme të kënjë person. Nuk mund të dalim, si tha themon ty, si tja o themon juve, nuk mund të bëhem, nuk mund të jem dikush tjetër, ose nuk mund të jem, nuk di si t'ja u shpregoj, jam aq e lirshme me ju, vëllezër dhe motra, sa nuk e merrni dot me mend, haleluja. Lavdia Perëndis është e dukshme, tek atje ku banon Zoti, ke beslidhja e Zotit, ne ai e din, se ne kemi bërë një beslidhje me Zotin, ai e të një ty, ai të një zemrën tënde, ai e din që ke bërë një beslidhje me të. Arka beslidhjes ishte shumë e rëndësishme, arka beslidhjes. Ha? Ti ke një arkë beslidhje branda zemrës tënde, o vëllai dhe motër, ka vendosur Zoti arkën e beslidhjes, ama nuk duhet të flasë më shumë, sepse kaloi pastaj nga tema në temë dhe nuk dua të kaloi kohën, por duhet i përmbahem vetëm fjalës mësimit, lavdi Perëndisë. Lavdia Perëndis ishte kaq e dukshme sa që priftërit nuk mundën të zhvillonin më tej shërbesën e tyre. Keni vënë re ndonjë herë që wow, thua pse ndodhi kjo gjë në online për shembull, ë? Kur ndodh ndonjë herë një prezencë fryme, ë? Lavdi Perëndis, haleluja. Lavdia Perëndis, më falni, ku e lamë? Ma lavdia Perëndis. Kjo mëson se asnjë vepër, sado e saktë apo e bekuar, nuk mund të zëvëndsoj adhurimin, së ditjen e lavdis Perëndis. Edhe Mojsiu, njeriu që nuk kishte, që kishte folur ball për ball me Perëndin, kishte reaguar në të njëjtën mënyrë kur lavdia mbushi çadrën e mbledhjes në shumë më shumë se 400 vjet më parë. Perëndis Solomoni e kuptoi më njëherë domethënien ke vargu 15 deri në vargun 21, shikojmë premtimin e Perëndisë. Hapni Biblën. Hapni Biblën se janë 66 vargje për të lexuar. Dhe le të shtjellojmë fjalën e Perëndis, vëllezër dhe motra. Sa e bukur është të shtjellojmë bashkë fjalën e Perëndis. Është bukur vërtet. Solomoni e kuptoi më njëherë domethënien e saj që po ndodhte. Reja ishte mënyra në cilën Perëndia kishte manifestuar në mënyrë të përsëritshme praninë e tij në kohët e shkuara. Tek Eksodi lexojmë 13:21. Lexojmë tek 16 Eksodi 16:10, lexojmë tek Eksodi 19:9, ke Eksodi 18:20-18, ke Eksodi 40:34 dhe mbulonte vet Perëndin. Dallimi i pranisë së Perëndis është e pamundur për një të vdekshëm të mund të shoh plotësisht ose të mund të kuptoj Perëndin. Nuk mund ta kuptoj Perëndin, prandaj mos e shpërndani faqen. Dëgjoni ju që jeni këtu, lavdi Zotit që jemi 10 veta, 13 veta, sa jemi 14 veta, që Zotit a bekoftë të gjithë. Nuk mund të daloj pranin e Perëndis një njëri i vdekur. I vdekur në mënyrë shpirtërore, jam duke thënë. Normal që i vdekur, jo, normal që jo. Por edhe i vdekur që është shpirtërisht që nuk ka pranuar Jezus Krishtin. Nuk mund të daloj pranin e Perëndisë. Është e pamundur për një të vdekshëm që mund të shoh plotësisht ose të mund të kuptoj Perëndin, i cili është i pafund në gjithë shëjtërinë dhe fuqinë e tij. Eksodi 13:3, vargu 20 e thotë këtë. Edhe pse Zoti nuk ju zbulua plotësisht popullit, ndër përjetimi pranisë së tij përmes një reje që shumë më tepër se sa pritonit.
do të mund të mbanin. Priftërit nuk mund të qëndrojnë për të shërbyer për shkak të res, vargu 11, pra thot. Gjithashtu ne kemi nevojë për përvoja të lavdishme dhe të drejtë për drejta të pranisë Perëndisë. Është interesante të vëmë re vargun 13. E para mbretërve. Haleluja. Vargun 13. Në vënd, një vënd ku ti do të banosh për gjithnjë. Vargu 13. Teksti biblik sakseson që tempulli nuk do të ishte një enë për Perëndinë, vargu 27, por një vend banimi për emrin e tij. Një vend banimi për emrin e tij. Haleluja. Salomoni e pa përmbushjen e premtimit të Perëndis bër atit të tij Davidit. Samueli 7:12-13, dhe për këtë e lëvdoi në mënyrë të veçantë, sepse e kishte parë përmbushjen e atit të tij. Ai e kuptoi që gjithçka që zotronte dhe kishte ndërtuar ishte përmbushja e premtimeve hyjnore, rezultati i dëmshurisë hyjnore dhe jo për shkak të meritave personale. Bindja ndaj Perëndisë dhe si rrjedhim ndaj fjalës së tij ishte në fakt kushti i nevojshëm që në mënyrë që ai tempulli edhe mbretëria, më falni, në mënyrë që si tempulli edhe mbretëria të zgjasin gjatë. Mësimi plot i shkrimit të shenjtë zbulon që si premtimet në lidhje me mbretërinë dhe ofron si ata që kanë lidhje me tempullin e gjejnë përmbushjen e tyre të përjetshme në Krishtin Jezus. Një lutje sinqertë e mbretërve 8:25-55 e dëgjuat. Nëse s'e keni dëgjuar, dëgjojeni nga fillimi. Dhe në fakt ose lexoni vetë vargun 21 deri në vargun 55. Mua më pëlqevi shumë, me thënë drejtën, u kënaqa duke e lexuar vërtet. Pozicioni që ndërmori Solomoni në atë rast zbulon nderimin dhe pjesëmarrjen e zemrës së tij. Ai u lut me gjithë zemrën e tij, pra hapi zemrën Perëndisë. Pra ishte një lutje e sinqertë. Edhe neve kështu duhet kemi. Do të jemi në lutje përpara Perëndisë. Solomoni, do thoni ju pozicioni trupit, si e kishte vënë, ai ishte ulur në gjunjë, ai ishte në këmbë. Solomoni u vendos para, thot, altarit të Zotit, vargu 22. Por duke qëndruar në këmbë me duart lartë për të adhuruar, të njëjtën gjë bëri edhe në vazhdim, në përfundim të lutjes, ke vargu 55. Gjatë kohës së lutjes së përgjërimit, përkundrazi u ul në gjunjë me duart lartë, thot fjalë Zotit ke vargu 54. Nuk ka, vëllezër dhe motra, asnjë rregull hyjnor të veçantë në lidhje me pozicionin fizik, por ajo që ka rëndësi më shumë se çdo që tjetër është t'i afrojmë Perëndis një shërbes në një mënyrë të pëlqyeshme, me nderim dhe me frikë. Siç thot e Hebrejt 12:28. Duke adhuruar në frym dhe në të vërtet, kur thot Gjoni 4:24-25. Adhuruesit e vërtet, pra duke adhuruar Zotin në frym dhe në të vërtet. Lëvdimi për besnikrinë e madhështisë Perëndisë. Duke konsideruar përmbushjen e premtimeve të Perëndisë në jetën e tij, Solomoni e lartoi për besnikrinë dhe për dëmshurinë e tij të manifestuara jo vetëm ndaj tij, por ndaj të gjitha tyre që po i shërbenin me gjithë zemër. Përvoja që pati i zbuloi karakterin e Perëndisë. Prandaj dhe mbreti i shpalli, nuk ka asnjë perëndi të ngjashëm me ty. As atje lart në qiell, atë tha as këtu poshtë në tokë. Solomoni shpalli që Perëndia është kaq i madh saqë as tempulli, as i gjithë universi nuk janë në gjendje ta përmbajnë. Vargu 27 thotë këtë, dhe pse Zoti banoi efektivisht në tempull, megjithatë nuk ishte i kufizuar nga ajo ndërtesë. Isaia 6 vargu 1. Ky mërkuptim i qartë i natyrës Perëndisë është në këndvështrim me problemet, me pohimet e kritikëve, sipas të cilëve Izraeli do të kishte vetëm shumë kohë më vonë pranimin e Perëndisë si një qënje supreme. Flasë që shumë pohimet e kritikve. Pohimet e kritikve. Sa kritikë kemi neve që jemi në frymë?
sa shumë, qa po bëni, po ku po shkoni, po qa po ndërtoni, po heco, po qa po bëni, mblidhen atje një grup, fukarensh, na quajnë dhe fukarej, ne jemi më të pasurit e botës, ne jemi më të pasurit në botë, lavdi Perëndis, dhe lavdi Perëndis, jemi duke u bekuar, sepse jemi duke u shomuar, sepse prezenca frymës është duke na bekuar, haleluja. E bekojmë të kishën në live vërtet, edhe unë jam duke u knaqër, kur shikoj punën që Zoti është duke parë në këtë kishë, haleluja. Vërtet jam pjesë e kësaj kishë tani, tani unë jam pjesë e kësaj kishë, ju e dini, jam pjesë e kësaj kishë, dhe unë jam kam vendosur që t'jem pjesë e kësaj kishë, lafti Perëndis. Dua të shërbej Perëndis vërtet në këtë kishë, haleluja. Vërtet Perëndia më ka dhënë një mundësi, vërtet, një privilegj që jam këtu, jam shumë e privilegjuar vërtet, shumë kritik janë duke, kritika kemi i dhemi duke marë, po që të duhet ty atje, po që po bën atje tje, po ti ke një punë atje, shumë zëra, por unë i kam vyllur veshët, kam hapur veshin e zemrës së Perëndis, haleluja, unë kam hapur zemrën time, para Perëndis dhe alavdia Perëndis është tek ne. Haleluja, haleluja. Duke u bazuar në besnikri dhe dëmëshurin e Perëndis, thamë që Solomoni i kërkoj në mënyrë specifike Zotit të përmbush të premtimin si pas se cilit, pasarësit të Davidit, do të mbretëronin për gjithnjën bifron në Izraelit. A i kujtoj madje dhe kushtin absolut të nevojshëm që Zoti kishte vendosur për përmbushjen e premtimit të tij. Bidet u të kenë kujdes, thot, sjelljen e tyre, dhe të ecin para meje si ke esur ti. Besimtarët që bën kërkesa në harmoni me vullnetin e Perëndis, siç e bëri Solomoni, duke u mbështetur në mënyrë specifike mbi premtimet hyjnore, përfiton efektshmëri dhe siguri në lutje të nesër e motra. Vargu, Gjoni, 5, 14, 15. Ne e dim, nuk kemi nevoj të aledzojmë, por le të aledzojmë për siguri. Gjoni 14, që është si thonë, thesari. I thesari unë gjillit Gjonit. Gjoni 14, është vërtet thesar. Unë e quaj thesar, 14, po, Gjoni 5, dhe shë thosha 14. Më vonë, Jezusi e gjeti në tempull dhe tha, ja, ti u shërove, mos më katonë, që të mos bët një gjë më e keqi. Kini kujdes. 15. Ai njeri i thot, shkoj dhe u tregoj judejve. Se Jezusi ishte ai që i shëroi. Vllave motër, ka ardhur diçka në jetën tënde, ka ardhur një situatë, një sëmundje apo një gjë. Ki besim. Lejoje praninë e Perëndis të mbushi zemrën tënde. Lejoje frymën e Perëndis të përjetosh prezencën e Perëndis në jetën tënde. Lejoje, thuaj Zot, unë dua të lejoj që ti të më shërosh zemrën time. Ai njëri shkoj dhe u tregoj judejve se Jezusi ishte ai që shëroi. Jezusi ka premtuar dhe do t'a bëj. Haleluja. Haleluja. Kërkesa për ndërhyrjen hyjnore. Vëllezër dhe motra, kur unë lexova tani lutjen e Solomonit, vërtet më u preka. Ne duhet jemi ashtu. Solomoni ju lut Zotin derisa ai mund ta dëgjonte lutjet e tij të popullit, të cilit të penduar nga mëkatet e tyre ishin drejtuar drejt tempullit. Vargu 35, ja disa elementët të lutjes. Vargu 30, ju lutë për mëkatin,
ka shërim në emrin e Jezus Krishtit. Në vargun 1, vargun 30, u lut për mëkatin. Në vargun 31-32, shikojmë gjykimin. Mund t'i shënoni, hapini Biblën tuaj, hapini Biblën tuaj, hapini Biblën tuaj. Dhe mund të merrni një mësim shumë të mirë nga kjo pjesë. Hapini Biblën tuaj. Hapini Biblën tuaj dhe shënoni e parë mbretërve 8:1-66. Filloni nga vargu 30 dhe shkruani. Ke vargu 30, shkruani mëkati. Ke vargu 31-32, shkruani gjykimi, drejtësia. Është lutur për drejtësinë dhe për gjykimin. Ke vargu 33-34, dështimi. Ke vargu 35-36, thatësira. Këtu ke thatësira, shtoni që ikë për të lexuar ju vetë në shtëpi, lexoni Levitikun 26:18, lexoni Levitikun 19, komplet. Më falni. Levitiku 26, kapitulli 26, vargu 18 dhe 19. Lexoni ligjin e përtrirë 11, kapitulli 11, vargu 16, 17. Lexoni ligjin e përtrirë 28, 23, 24. Kaq për ke thatësira. Pastaj ke e pesta është plagët, ke vargu 37. Shkruani atje. Janë plagët. Është lutur Solomoni kërkesat për ndërhyrjen hyjnore që bëri Solomoni. Plagët. Të dim se si të flasim me Perëndin o vëllezër dhe motra. Të dim, jo të çuravitemi. Zot, Zot. Bëjmë ndonjëherë ne tamam si ato flasim, jemi tamam fëmijët e Perëndis. Duhet të dim se si ne të lutemi të shkojmë tek Perëndia. E gjashta, nevojat personale dhe ato të kombit. Të shkojmë tek Zoti me nevojat tona personale dhe të kombit. Vargu 38 të shkruajtur kjo. Vargu 41-43, shënojeni që është ja të huajt. Pra, ai Solomoni u lut për ndërhyrjen hyjnore. Ke vargu 44-45, është ndima në kohë betejash. Ke vargu 46-51, mërgimi. Pra, shikojmë që neve nuk duhet lutim vetëm për veten tonë. Nuk duhet jemi egoista. Ne duhet lutim për pushtetet, duhet lutim për kombet. Nuk duhet lutim vetëm për veten tonë. O Zot, më jep një makinë të bukur, më jep një punë të bukur. Ja, jam e smurë, unë të shërome, o Zot, më shëro mua. Jo, vëllezër, të shkosh tek Perëndia. Duhet të kemi vërtet të zemrën e Solomonit. Duhet të kemi zemrën e Davidit. Të kërkojmë Perëndinë, të hymë, vërtet të kërkojmë. Lutja Solomonit nis dhe përfundon me adhurim. Nis dhe përfundon me lëvdim. Dhe falenderim. Shikoni ke vargu 55, pikërisht si modeli lutjes dhënë nga Jezusi, ke Mateu 6, vargu 9-15. Shikoni modelin e lutjes. Solomoni, ke parë mbretëve, nga gjithë këta, Solomoni u ngrit dhe bekoi asamblenë. Mbasi mbarovi lutjen, e bekoi asamblenë, duke përmbledhur lutjen që sapo kishte përfunduar. Haleluja. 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 Bekimi. Solomoni duke lëvduar akoma edhe njëherë Zotin për besnikrinë e tij, ai u lut që ai të mund të përgjigjej gjithnjë ndaj lutjeve të tij dhe ta garantonte shpëtimin premtuar Izraelit. Imagjinoni. Më pas ai përmlodhi të gjithë kërkesat e lutjes së mëparshme, duke i kërkuar në praninë të tij të qëndronte me ata dhe që nëse ju keni Biblën hapur, mbajini hapur Biblën. Mbajini hapur Biblën që ju të vërtet të shikoni vërtet sa bukur Solomoni është lutur dhe ka bekuar popullin. Ka bekuar popullin. Ka bekuar vërtet bekovi gjithë asamblenë.
Më pas ai përmlodhi të gjithë kërkesat e lutjes së mëparshme duke kërkuar që prania e tij të qëndronte me ata që dhe që bota të mund të njihte që Zoti është Perëndia. Mbreti në fund nxiti popullin për një përkushtim shoqërim më të madh, që do të mund të dëshmonte në jetën e tyre dhe që tempulli përfaqësonte pra shoqërinë e tij. Lutja e përkushtimit u pasua nga një fest madhështore, thot fjala e Zotit, që zgjati 14 ditë, e cila u festua bashkë me festën e kasollëve dhe të tabernakujve. Fest që i kujtonte Izraelit ardhjen në shkretëtirë. Ke Levitiku 33:23-23. Pjesëmarrësit erdhën që nga rrethanat e Jamathit, thot, 160 kilometra në veri të Galilez dhe në jug deri në përrua e Egjiptit. Festa bëri pjesë në vepër në përkushtuese të ofertës së sakrificave me 22.000 lopë, e imagjinoni vëllezër dhe motra. Dhe 100.000 dele, oferën atë shumë kafshë që altari madh, një katror rreth 10 metra për çdo anë, nuk qe mjaftushëm. Kështu e gjithë pjesa qendrore e oporrit u shëtrua dhe u përdor si altar. Vetëm një pjesë e vogël dhe çdo sakrifice u konsumua nga zjarri dhe pjesa tjetër e mishit i jepi popullit në mënyrë që të gjithë të mund të merrnin pjesë në festën dhe të gëzonin. Imagjinoni, po në dhjetën e re, çfarë ndodhi? Haleluja. Në dhjetën e vjetër, u bë kjo gjë. Po në dhjetën e vjetër, dhe dhjetën e re. Dhjetëa e re shpjegon që lëvdhimi mund të jetë një ofertë, një lloj si sakrificat për Perëndin, duke nënkuptuar specifikisht frytin e buzëve të tua. Hebrejve, që thot Hebrejve 13:15, ai dëshiron që të mund të paraqesim edhe trupin tonë dhe jetën tonë si një sakrificë të shenjtë dhe të pëlqyer. Tek Romatëve 12:1, thot që unë paraqes trupin tim si flitë të gjallë. Vllave motra, paraqite trupin tënd si një flitë të gjallë për Perëndin. Ja vlen. Ja vlen të mohosh mëkatin, ja vlen të largosh të keqes, ja vlen të heqesh atë rrobat të ndotur, ja vlen të ndryshosh jetën tënde nëpërmjet Jezus Krishtit. Nëpërmjet kësaj sakrifice kaq të madhe që ai ka bërë për ne. Ti që s'më ke dëgjuar asnjëherë, ti që s'ke pranuar Jezusin akoma, pranoje. Pranoje sepse nuk mjaftojnë 100.000 dele apo 100.000, sa 22.000 lop, sa ja kanë. Ciao! Më falë se unë do të përshëndesa dhe rrugën. Ciao, ciao! Dhe nuk mjafton, pra, të therësh, të bësh therje kot, por është therur një herë për gjithmonë Jezus Krishti për ty dhe për mua. Lavdi Perëndis. Le të shkojmë vërtet, kur thot Malinda, me guxim përpara fronit të hirit. Fest. Fest që ne kemi në dhjetën e re. Haleluja. Haleluja. Kur Solomoni në përfundim të festës e shpëndau popullin, ata bekuan mbretin e tyre. Pra populli bekoi mbretin e tyre. Pra ishte mbreti i Izraelit, Solomoni. Haleluja. Kur Solomoni në përfundim të festës e shpëndau popullin me mbretjet e mishit, ata bekuan mbretin e tyre dhe u kthyen në çadrat e tyre të gëzuar dhe me zemër të kënaqur për tërë të mirat që Zoti u kishte bërë shërbëtorit të tij David dhe Izraelit, popullit të tij. Ke vargu 66. Një përfundim vërtet i pashtatshëm për një ceremoni kaq solemne në praninë e Zotit ka gjithmonë bollok dhe gëzim, vëllezër dhe motra. Ha? Unë nuk e di, por interesant është se jam duke përjetuar vetë vërtet një kohë shumë të përzirë, por që unë kam praninë e Perëndis, aleluja. Vërtet jam e bekuar, aleluja, dhe vërtet është një gëzim shumë i madh, aleluja. Do njëherë neve, si besimtarë,
Neve mundohemi për të bërë, jemi hasegimi të besimtarë dhe ne nuk duhet të flasim, nuk duhet të kërkojmë gjërat tona, nuk duhet të kërkojmë kërkesa, nuk duhet të kemi shumë kërkesa, vlla dhe motër. Ne jemi besimtarë, por ne nuk kemi, si ta them, nuk duhet na përdorin njerëzit të përfitojnë njerëzit nga neve. Ne duhet të kemi kujdes të ruajmë vërtet atë raportin që kemi me njëri tjetrin, raportin në mes, në bazë të ligjit dhe në bazë të rregullave të punës. Vërtet jam duke përjetuar një sfidë tani, por lavdi Perëndis, un jam duke u bekuar. Haleluja. Un e di që jam duke u bekuar. Haleluja. Sepse Zoti është me mua, me ne. Haleluja. Me gjithë ata që e duan Perëndin dhe që zbatojnë urdhrimet e tij. Haleluja. Është gëzim kur je në praninë e Perëndis. Haleluja. Një ftesë unë gjilisuese. Në lutjen e ti, Solomoni, i parapriu faktit që të huajt do të mund të dëgjonin dhe t'i drejtoshin Zotit. Në pranin e ti dhe për fuqin e ti, unë manifestua në tempull. Kjo deklarat është në përputhje me fjallën e Perëndis e cila mëson se a i dëgjon e dëgjon gjithmon lutjen që i drejtohet ati. Pra ndaj kërkoj Zotit të të shpëtoj. Kërkoj Zotit. Thuaj Zot, më shpëto. A i do të dëgjoj zërin tëndë dhe a i do të ndryshoj jetën tëre. Solomoni kishte bërë pregaditje të gjata dhe të sakta për përkushtimin e tempullit. Ndërsa dhe u rënditi ishe në cilësin më të mirë që njëriu të të mund të prezentonte Perëndis. Zoti u përgjigj ndaj pregaditjeve, lëvdimeve dhe sakrificave duke u mbushur tempullin në praninë e tij. A kemi të njëjtën dëshirë të përjetojmë praninë e Perëndis ne? Në jetën tonë, vëmë re disa nga pregaditjet kryesore të Solomonit që janë të zbatueshme dhe sot edhe për ne. Le t'i mësojmë. Solomoni lëvdovi Zotin. Duhet të hymë në portat e ti me falendrim, në oborret e ti me lëvdim. Psalmi 100, vargu 4. Hyni në portat e ti me lavdrim dhe hyni në portat e ti me adhurim, me falendrim dhe me lëvdim. E dyta, Solomoni dhe populli ofruan sakrifica. Jemi të thirrur të ofrojmë trupin ton, vëllezër dhe motra, si sakrificë të gjallë, siç e tham, shpar tek Romakët 12 vargu 1 që thotë trupin ton të sakrificë të gjallë të shenjtë të pëlqyer nga Perëndia. Kjo është shërbesa jon shpirtërore. Është shërbesa jon shpirtërore. E treta, Solomoni përkushtoi tempullin për përdorim ekskluziv të shërbesës ndaj Zotit. Solomoni përkushtoi tempullin. Ti, a mund t'ja përkushtosh tempullin tënd, zemrën tënde, tempullin e Perëndisë, Zotit? Përkushtoja, pra Solomoni përkushtoi tempullin për përdorim ekskluziv në shërbesë. Ti, a mundesh ta bësh një shërbesë në emër të Jezus Krishtit? Shko tek një person, shko tek një familje, bëj një lutje, bëj një vizitë. Kjo është një shërbes, o vla dhe motër. Ti e duke i dhanë një gotë ujë, një të huaj. Bëje këtë që në emër të Jezus Krishtit. Unë e kam bërë vlezër dhe motra për vite me radhë. Zoti më ka bekuar, pambarësisht, sepse s'ka marrë edhe asë një faliminderit nga dikush. Nuk ka nevoj që të marrësh një faliminderit, por ti bëje këtë gjë për Perëndinë. Sepse Perëndia ty do të shpërblej, vla dhe motër. Perëndia është ai që do të mbushi tempullin tënd, do të ndërtoj tempullin tënd, tempullin e tij brenda teje. Haleluja. Nuk është tempulli ndërtuar nga dora e njerëzit, është tempulli ndërtuar nga dora e Perëndis, dhe nuk mund ta shkatërroj askush këtë tempull, sepse nuk është ndërtuar nga dora e njerëzit. Nuk mund ta mbylli, as nuk mund t'i vër çelsin askush. Tempulli i Perëndis, që është ndërtuar nga dora e Perëndis, është i hapur gjithmonë. Haleluja. Solomoni pra i përkushtoi tempullin për përdorim të shërbesës ndaj Zotit, duke duhet të paraqesim veten tonë, duhet të paraqesim gjymtyrët tona si mjet e drejtësia për Perëndin. Haleluja. Solomoni ftoi Zotin të banonte në tempull. Po ti edhe unë, ai e duke ftuar Zotin të banojë në tempullin tënd. Dhe ne duhet t'i kërkojmë të na mbush plotësisht. Aqë më te për ati ju e qëllor, thot, do t'ju dhoroj frymën e shenjt atyre që ja kërkojnë atia. Ke Luka 11:13.
Lavdia Perëndisë së Zotit në tempull nuk është një ngjarje historike e izoluar, vëllezër dhe motra. Sot Perëndia dëshiron të mbushë jetën e besimtarëve plot mrekulli. Ai dëshiron që të mbushë jetën tënde plot e përplot me frytet e frymës së shenjtë. Ai dëshiron që ti të jesh i frytshëm. Ai dëshiron që ti të jesh i bekuar. Ai dëshiron që ti ta japësh komplet trupin tënd si një flitë gjallë për Perëndinë. Haleluja. Sot Bibla thot të gjithë ata që pranuan i dha pushtet të quhen bitë Perëndis. Haleluja. Kush ka Zotin Jezus si Zot dëshmitar, ai është biri Perëndis së gjallë. Haleluja. Lavdi Perëndis për këtë vepër kaq të madhe, paq të fuqishme që ka bërë në jetën tonë, vëllezër dhe motra. Nuk na duhen tani as 100 lopa, as 100 dele për të flijuar. Neve e ka bërë flijimin Jezus Krishti. Mjafton që ti të dorëzosh komplet, të dorëzosh një fri të gjallë trupin tënd. Të zhveshësh rrobën e vjetër, siç tham dje dhe të veshim atë rrobë të re të Krishtit Jezus që ka shfryuar për ne në kryq. Ai mori sëmundjet, ai mori gjitha gjërat, gjitha vujtjet e gjitha sakrificat. Ai mori në kryqin e Kalvarit. Për ty dhe për mua. Le të falenderoj Perëndin vërtet dhe të jemi të vërtet të gëzuar për praninë e Perëndis. Haleluja. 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 Haleluja, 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 haleluja. O, faleminderit. O, në këtë mësime ne do të zbulojmë shumë mësime të bukura. Do të zbulojmë gëzimin e tjetuarit. Si do të zbulojmë gëzimin e tjetuarit? Si është gëzimi i tjetuarit me Perëndin, vëllezër dhe motra? Sa gjë e bukur është të dëgjojmë fjalën e Perëndisë. Të shtjellojmë ligjin e Perëndisë. Haleluja, haleluja. Lexoni në shtëpi vetë ju, që t'jeni të përgatitur për të dëgjuar zërin e Zotit nesër. Lexoni në shtëpi nesër e dytë mbretërave 23, vendosni në një, shënojni në një vend, e dytë mbretërave nesër 23, vargu 21 deri në 25. Lexoni, do keni për të lexuar dhe për të lexoni në shtëpi dhe pastaj jemi të gatshëm për të qenë së bashku këtu dhe për të ndarë një dëshmi ose një gjë prekje atje ku juve mund të shkruani. Lexoni dhe dytë kronikave 34 vargu 26-33. Do të shtjellojmë fjalën e Perëndisë në një mënyrë kaq të bukur. Do të kënaqemi dhe do të gëzohemi. Vërtet do të zbulojmë gëzimin e të jetuarit me Perëndinë. Haleluja. Se shumë njerëz thonë si ka mundësi që kanë gëzim këto njerëz. Si ka mundësi, more, si ka mundësi. Po edhe unë kam pranuar Jezusin, sa kam të gëzim. Që kam. Ora, unë mund të kem 500.000 probleme. Unë mund të kem shumë ndoshta plagë. Dhe si ta them, mund të jem plagosur, mund të kem disa gjëra, do të them që unë por gëzimin që kam në zemër, këtë gëzim në Zotin. Nuk krahasohet me gjërat ore fare. Absolutisht. Ne jemi vërtet një popull i gëzuar që jetojmë në Perëndin. Haleluja. Do të jetosh edhe ti në Perëndin? Merë gëzimin e shpëtimit sot. Merë gëzimin dhe vazhdo duke qenë vërtet e bekuar me fjalën e Perëndis. Le të falenderojmë Zotin vërtet sepse Zoti është aq i mirë. Zoti dashur, ne duam të falenderojmë vërtet për praninë tënde në këtë mbrëmje. Faleminderit për praninë e motrave dhe vëllezërve të mi që kanë qenë së bashku me ne për të rritur në studimin e Biblës Perëndis. Faleminderit Zot që ne kemi zbuluar vërtet një thesar, vërtet se si ne duhet të shkojmë përpara Teje, se si ne duhet të shkojmë me adhurim, me të vërtetë. Ne mësuam nga Solomoni, Zot, shumë gjëra sonte Perëndi. Dhe ne duam të mbajmë këto gjëra, Zot, sonte. Duam të përsërisim akoma, duhet të lexojmë dhe të strelexojmë akoma Perëndi shenjtë. Lë Zot, falenderoj Zot për këtë fjalë të mrekullueshme, për këtë pasazh kaq të mrekullueshëm Zot që na dhe. Faleminderit Zot për prekjen tënde Zot Jezus në këtë natë. Unë e di Zot që ti ke prekur vëllezërit dhe motrat Zot, ke zbuluar gjëra të reja Perëndishit. Faleminderit Zot që ti je duke na mësuar, je duke na bekuar, je duke na afruar pranë vetes çdo ditë edhe më shumë. Faleminderit. Ne lutemi Zot
që ti të na bekosh Perëndi i shenjtë. Na bekosh, na mësosh e Zot vërtet që të jemi vërtet, të kemi vërtet zemrën e Solomonit dhe sepse ne jemi, ti na ke caktuar të jemi mbretër. Atje ku ne jemi. Na ke caktuar të jemi mbretër në familjet tona, na ke caktuar të jemi mbretër për popullin e vërtet në popullin e Izraelit. Zot Perëndi, faleminderit për jetën e gjithë secilit prej tyre. Zot faleminderit që ti na ke caktuar të jemi ambasadorët të tu, Perëndi, dhe kemi një mundësi për të ndërhyrë në anën hyjnore, Zot. Vetëm ne, Perëndi, për popullin e për popullin që të shpëtohet, Zot. Për familjarët tanë, Zot, që nuk janë shpëtuar akoma, Perëndi. Për problemet, për situatat rrethana, Zot, që kemi, Zot. Perëndi, paraqesim gjitha përpara fronit tënd. Ne i lëmë në duart e tua, paraqesim trupat tonë si fritë gjallë. Faleminderit Zoti Jezus që ti ke sakrifikuar jetën tënde. Nëpërmjet teje ne mund të marrim shpëtimin, mund të marrim shërimin, mund të marrim me Zot çdo gjë që ne jemi duke kërkuar në këtë natë. Perëndi, faleminderit që na dëgjon. Në emrin e Krishtit, ne lutemi dhe themi amen, amen, amen. Dashuria e Perëndis, vëllezër dhe motra, dhe paqja e Jezus Krishtit dhe bashkësia me frymën e shenjtë qofshin me ne nga sot dhe për gjithmonë. Unë ju lë me paqen e Zotit, ju përqafoj me dashurinë e Krishtit, vërtet, dhe ju dua vërtet të gjithë, dhe ju, nuk e di, Gjevahire, shikoj tani, Qiljetën, shikoj tani, Malindën, Lavdi Perëndisë, që kanë qenë bashkë me ne, kanë qenë janë shumë persona të tjerë, jashtë, brënda, ju bekoj në emër të Jezus Krishtit. Dhe ju më bekoni dhe mua, si populli Izraelit, si populli Izraelit bekovi Solomonin. Ashtu më bekoni dhe ju mua, ashtu si që bekoj edhe unë juve, bekoni edhe Dilen. Haleluja, haleluja, që Zoti na bekoftë, lavdi Zotit, lutu për një motër, lutu, lutu motër, edhe lutemi për këtë motër, bekojmë në emër të Jezus Krishtit. Zoti dashur, ne duam lutemi për këtë motër të Gjevahires, një motër që Gjevahira po e tregon, Perëndi, e vendosim para fronit tanë, Zot, duke besuar që ti jo e Zoti i gjithë pushtetshëm. Ne lutemi dhe ndërhyjmë për ta, Zot, bekoje, Perëndi, shenjtë, ndimoje, jepi ato gjëra që ai ka nevoj, Perëndi, përgjigjë lutjes e saj, Zot, në rast ajo kthehet tek ti, o Zot, lavdëro dhe ta dhuron në gjithë zemër, Zot, dëgjoj nga qielli për ndjeshen. Lutem, Zot, Jezus, bekoje, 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 në emër të Jezus Krishti. Zotit bekoft, edhe ty. Miranda, Zotit bekoft, edhe ty. E sa po mbarova, Miranda, ke ardhur vonë, Miranda, tani hynë ti në shtëpinë, neve tani e kemi mbyllur portën, sa kemi Gjevahire, sot ka pranuar Jezus Krishtin, lavdi Perëndis, haleluja. Zotin, ne e bekojmë të motër që ka pranuar ty, Zot, sot, dhe ne i themi kësaj motër, Zot, si pas Gjonit 1:12, të gjitha tyre që e pranuan, ti dhe pushtetin të bëhen bijë të Perëndis. Dhe ne lutemi për bijën tënde, Zot, sot, që ka pranuar ty, Perëndi, rrite atë, bekoje, ndihmoje që të jetë në mësimet e Biblës, Perëndi, kërkoj Zoti Jezus që ti të arrisësh në frymë atë motër, Perëndi, në emër të Jezus Krishtit. Ne lutemi dhe e bekojmë. Amen, amen, amen. Lavdi Zotit. Gjevahire, jeni shumë e di që unë i kam ndërprer telefonat tashi, i bëj paraditën sepse e di që jam në e di ti u kuptoj, e bekojmë vajzën tënde Miranda, e bekojmë të ardhmën e saj, e bekojmë shkollën e saj, e bekojmë ardhjen këtu në Itali, bekojmë shtëpinë tënde të re, bekojmë familjen tënde, bekojmë dokumentat e tua, bekojmë të gjithë nevojat që ju keni si motra në Krishtin Jezus. Bekojmë Ervis Mirtelin që na erdhi tani, e përqafojmë, e kam zemër, e kemi zemër të gjithë, lutemi për Ervisin, lavdi Zotit. Motër Dile prap jashtë të lamë sot, po more, jashtë nuk alë. Ja, jam jashtë këtu. Jam jashtë, haleluja. Që Zotit bekoftë, motër Miranda, edhe lutemi për njëri tjetërin, vëllezër dhe motra, mos harroni që ne të lutemi për njëri tjetërin. Mos harroni në kohën tonë personal. Le të lutemi, sot kemi mësuar Miranda, kemi lexuar, lexo edhe ti, edhe të jap dhe detyrën për nesër, që ti jesh nesër mbrëmje me neve.
Miranda Shtufi. Fol për para me familjen, sepse është një kohë shumë e bekuar vërtet, që unë do të flas edhe me Alketën, që të jemi së bashku të gjithë, duke dëgjuar vërtet atë që Perëndia do të na flasë vërtet. Lavdi Zotit. Le ta marrim si një kohë vërtet për të rritur në Krishtin Jezus. Unë jam futur shumë vonë sot, jam futur në orën 8, prandaj edhe lexo kër e parë mbretërve, kapitulli 35, motër, ose s'kam nevojë të them unë ty, moj, lexoje, shiko vidjen atë të them ty unë, shikoje vidjen kthej nga para, shikoje, mo, jo dilen, por dëgjo zërin e frymës, jo dilen, dilen mos e shiko fare, se s'ka asnjë lloj fije bukurie, vetëm kam bukurinë e Krishtit. Aleluja. Lavdi Zotit. Por vazhdo duke qëndruar, duke dëgjuar vërtet çfarë fryma ka folur sot. Edhe nesër jemi duke lexuar e dytë mbretërve, kemi 23, është për t'u përgatitur për nesër, me mbret dytë mbretërve 23, 21 deri 25 dhe dytë kronikave 34, vargu 26 deri 33. Ë? Vargu kyç është Luka 11:25. Më tepër lumata që dëgjojnë fjalën e Perëndis dhe zbatojnë. Aleluja. Edhe shumë e rëndësishme të mësojmë vërtet për të bindemi ndaj fjalës Perëndis që na çon në një rrizim të vërtetë dhe vërtet dhuron gëzimin e të jetuarit në Perëndin. Nëse donë gëzimin, zbuloni sekretin e të jetuarit, të pasurit gëzim në të jetuarit me Perëndin. Unë do ju lë tani, ju lë me paqen e Zotit, sepse po të vazhdojmë, pastaj në zenata, edhe kështu që unë mund të vazhdoj, unë jam e lirshëm, po juve do të flini, se unë jam të rezi, unë e kam të zi, plakën e kam vëngjum tani, unë jam të rezi, po nuk duhet ju mbaj më shumë juve, se unë shkoj e marrë një gotë ujti tjetër, e ve për pare, se s'kam as uj, kam 2 orë që jam pa uj, harrova me marrë gotë në ujtit, por unë mund të ri prapë me juve, por problemi është që juve nuk duhet t'ju rëndoj shumë veshët, duhet që të dëgjoni vetëm atë që ka qenë për para. Paqe me ty, dhe me gjithë vlezit dhe motrat, vërtet, faleminderit, Miranda, lavdi Zotit, dhe t'je në punë, ashtu dhe. Kështu që largohemi më mirë edhe ndajemi me paqen e Zotit. Në paqe do të bijem, amen, dhe në paqe do të ngrihemi në emrin e Jezus, sepse ti o Zot në mban me siguri. Zot, ne duam të lutemi për këtë natë, Perëndi, duam të kërkojmë Zot frymën tënde të shenjtë, Zot, na shoqëroj edhe natën, ndërsa ne flejmë, Zot, ti na jep një vizion, një ëndër, që ne të jemi vërtet duke zbuluar vërtet, Zot, vizionin tënd, duke esur me besim, Zot, në rrugën tënde. Perëndi, na mbro gjatë natës, na mbro nga sëmundje të ndryshme, nga na mbro, Perëndi, ndihmoj të smurët që janë në përshtretjet e tyre, Zot, ngdhishëm ndoshe mirë, Perëndi, na mbro, Perëndi, shenjtë jetën tonë shpirtërore, na mbro nga tundimet, nga çdo gjë, Zot, na ndihmo, Zot, që të bëjmë një gjumë të qetë, largo mendimet që vinë nga i ligu, nga mendimet e ndyra që vinë për të na shqetësuar, na sill paqen tënde, Zot, na ndihmo, Zot, që të mendja jonë të jetë vetëm në ty, kërkojmë prekjen tënde, Zot, kërkojmë mbrojtjen tënde në këtë natë. Perëndi, na i beko fëmijët tanë, Zot, na i beko, Zot, familjarët tanë, bekoj, Zot, mbroj, shëroj, Zot, jepi forcë, Perëndi, për të qëndruar për të pas një natë të qetë, Perëndi. Në emër në Jezusit, ne lutemi dhe themi, amen, amen, amen. Ne duam të bekojmë edhe kopshit tanë që janë këtu, që nuk njofin Krishtin, dhe lutemi, Zot, për ta, që ti bekosh gjithë kopshit tanë, Zot, sidomos të palatin tim që kam një 10-12 hyrje, lavdi Perëndis për jetën e tyre, dhe unë duhet lutem, Zot, që ti ti mbrosh gjatë senate dhe ti mëndimosh ti jap një mundësi, më jep një mundësi që ti tregoj për këtë sekret që ti më ke zbuluar mua, për paqen tënde, Zot. Perëndi, falenderoj dhe të lutemi dhe për ata që nuk na kanë dëgjuar, nuk na kanë dëgjuar sonte, jepi një mundësi të re për të qenë në online, Zot, për të dëgjuar nga fjala e Perëndis, Zot, që është e rëndësishme për të rritur në fjalën tënde, Zot. Perëndi, ne të falenderojmë, të lutemi dhe themi amen. Amen.
Amen. Natën e mirë dhe Zoti ju bekofte. Wow, kanë hyrë më shumë tani. Lavdi Zotit. Nuk duan zhurmë komshit. Normale. Ato janë futur brenda në shtëpi, se dëgjojnë zërin tim edhe më mirë janë futur brenda në shtëpi. Ma kanë lënë mua komplet. S'kan nuk shikoj sot njëri i jashtë. Janë futur të gjithë brenda. Lavdi Zotit. Që Zoti na bekofte gjithë. Natën e mirë, për mua ishte kënaqësi që ju ishit bashkë me mua dhe vërtet kam qenë e privilegjuar për të ndarë fjalën e Perëndis, për të ndarë nga ky mësim kaq i vlefshëm për jetën tonë. Unë mësoj shumë edhe duke dhënë juve. Lavdi Zotit. Bekohem vet dhe ju bekoj te juve. Lavdi Perëndis. Natën e mirë ju përqafoj të gjithëve në dashurinë e Krishtit. Paqja, dashuria e Perëndis qoftë me ju. Amen.